Selin ka thyer më në fund heshtjen pas triumfit në Big Brother VIP Albania. Përmes dy postimeve të njëpasnjëshme në llogarinë e saj në Instagram, fituesja e këtij edicioni ka ndarë ndjesitë e para pas daljes nga shtëpia. Ku pa dyshim postimi i dytë është ai që po e bën vërtet xhiron e mediave. Bëni subscribe kanalin Showbiz Albania për më të reja rreth showbizit vendor. Në postimin e parë e shfaqur me fustanin e saj magjepsës të finales, Selin ka zgjedhur të bëjë një dedikim të gjatë e plot mirënjohje. Ajo falënderoi publikun e jashtëzakonshëm që e mbështeti në çdo hap, stafin drejtues, si dhe opinionistët. Në postimin e dytë, një foto bardh e zi mjaft intime e realizuar natën e finales, ajo shfaqet në krahët e Gimbos, i cili e puth plot pasion dhe mbështetje. Për të vazhduar, shkruan ajo krah fotos të shoqëruar me hashtagun e famshëm Team Selimbo. Se a do të vazhdojë lidhja mes Selin dhe Gimbos, mbetet të shihet.